Në radhë të parë, duhet ju falenderoj gjithëve për ndihmën që na keni dhënë çdo fshat, për kontributin tuaj, sepse ka qenë çik e lodhshme, po me gjithatë, ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë që keni ardhur, edhe në një ndoshta orë të papërshtatshme, sepse vapa po bën detyrën e vetë, si që takon vapës dhe djelit në këto ditë nxehta. Por ne besoj që na duhet ky bashkëbisedim i fundit përpara 23 qershorit. Na duhet sepse ka akoma kohë për të ndarë bashkërisht ato që ju mendoni që nuk ka realizuar politika shqiptare mos shumti në këto 8 vite, dhe ato që ne mendojmë se do të japim politikës shqiptare në 4 vitet e arshme që vjen. Po pra alfabetizmi real, që është pasoj e mos përkushtimit që duhet kishte politikat qeverisëse, dhe vetë profesor doktori, me që u pëlqen që të vihen ato titujt për para, me lidhë me arsime. Kërë një dini lezhë u shikoni një tabelë, 2005, një fëmi me qëri, edhe 2013, një fëmi me internet. Unë nuk e di për kë fëmi e ka fjallën në publicitet, zotria, po di që në shkollën tuaj këtu nuk ka as tualet. Apo e? Fermeri Lezhjan në të dhënat zyrtare të kësaj qeverie është absolutisht fermeri më i varfër në Shqipëri. Në mesatare, një familje fermere në qafën e Lezhës percepton të ardhura $200 në muaj. Në partën e keni një copë tokë, buket, mirë. Mi po qatë ndodhë me tokën? Toka ose përmbytet e kënetizohet 2-3 muaj, ose thahet për del djeli. Unë nuk e di se si mund bëj një familje 20 ditë pa energji elektrike, ose pa pikën e ujit në qesme. Por ju betohem që nënat edhe gratë e shpia e kemi heroina. E një kjo sotria thot 30% pa punësi. I bie që që është rini këtu dhe paketa në gjep, se këta pinë më shumë duha. Me kështu ditën. I merë 10 për e këtyre, i venë resht, nën duhet që e ndorën që janë në punë, e një të le dorën ullër që është i pa punë. Kjo është historie e kësaj shifrës. Tani, që të mund t'ju lë dhe kolegëve të tjerë kohën e mjaftushme për të folur, unë, kjo nuk është takimi i parë që bëjmë në Zejmen, por një amanet e kisha, dikush e ka dëgjuar, e kam ripërsëritur gjitha të herë, nuk do të lodhem së thëni. Nuk do të lodhem së lëni një porosi. Kush voton majtas në 23 qershor, të votoj numrin 29. Ka një rresh të gjatë atje. Partia Socialiste Edi Rama numri 29. I gjithë angazhimi im është një politike drejtë që do të vërë më pari dinjitetin në vend dhe sigurinë e jetës tuaj në vend, në plan të parë. Pastaj, të gjithë bashkë, me ndihmën tuaj, do të mund të realizojmë projekte të mëdha. Heqjen e taksave për 95% të qytetarëve, heqjen e taksave të biznesit vogël, çlirimin e kostove të bujqësisë, rritjen e pensioneve, ndryshimin total radikal të shërbimit shëndetësor, të artias arsimor, për të realizuar në Shqipëri ëndrën e të parëve tanë, ëndrën e rilindasve tanë. Ne do të rilindim Shqipërinë. Ju falenderoj. Ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë takim me këtë kohë të nxehtë. Kemi shumë pak ditë që në ndajmë nga fitoria madhe. Kemi shumë pak ditë nga dita parë e ndryshimit të madhë në Shqipëri. Triumfi fitores po ndihet në çdo cep Shqipërisë. Kjo do të jetë fitoria e gjithëve, e gjitha moshave, e gjithë brezave, e trive,
të cilëve ju është mohuar e ardhmja, e moshave të vjetër të cilat u është mohuar mënyra për të kalu kohën, e moshave të cilët kanë aftësi për të punuar për shkak për mytjeve të mëdhaja që kanë ndodhur në këtë zonë, nuk kanë punu, edhe nëse kanë punu, nuk kanë fituar asgjë. Prandaj ju bëj thirrje që të trokasim secili prej nesh derën derë, të bindim çdo njeri, çdo banor të kësaj zone, bëhet pjesë e këtij, e kësaj fitore të madhe, bëhet pjesë e ndryshimit të madh me datën 23, bëhet pjesë dinjitoze e fitores partisë socialiste në çarkun e lirisë. Dhe dini, unë jam Armando Prenga, vi nga Kurbin. E për ju një. Po e dhe më vëdhëm dy fjallë për më sozjatë shumë, se edhe shefja e ceku programin dhe e zëbërthej dhe e detajej në mënyrën më të mirë të mundshme, por duhen ditët, duhen orë, duhen net për të detajuar, për të zëbërthy programin gjithë, të gjithin. Është një program që unë besoj ka i program dhe besoj ka i Dhirama, besoj ka një rilindje këmëtare dhe besoj ka i program e Partisë Socialiste. Ditë ju dhe më vëdhëm kaqë, edhe ju premtoj se Edi Rama dhe Partia Socialiste ka që pun ka, sa ka bë Partia Demokratike për 22 vjetë demokraci, ju premtoj dhe besoj ka i njëri ka Edi Rama që për 4 vjetë do të bëje pun edhe ma shumë se 22 vjetë në qeverisë. Jam pjesë shëtëtërarisë lezhjane, shumë me njohin. Pranova për qërë në stu skuadrë për të shëdu skuadrë së lindjes Partisë Socialiste, së bashkë për të bashkë në gjithë saj skuadrës dhe si domos saj zonjit një rruar si zonja më Mikolelli. Dhe në përmjet i takimit dhe në përmjet medjas, unë mendoj që bashkohëm dhe më gjithë skuadrën time, falenderojmë gjithë popullën e Lezhës, e cili puna jep gjithë këtë përkraje, po të regon menqëri, po të regon dituri dhe qytetari të lartë, duke na përkrahur, duke na mbështetur në gjithë takimet tona dhe për gjithë frymën pozitive që po na mbështet. Mama xhime, edhe sa është di po. Ju sugjeton. Ashtë në si që pozicioni jemi është i gjashtë, sëpse kam pasë në si në gjithë mund më lumë diskutimet. Unë ju falendojë për gjithë së smore ka shtë mala. Ashtë në si me të vërtet që të ushosh më shumë demokratës e socialistë. Dhe gjitha detajt u bisedun të programit të punë që do kemi për para. Ajo që unë kërkoj, i bëjt thirrje gjitha të nërë demokratëve, që Partia Demokratike është tallë tash 22 vjetë më ta. Unë jam një përshkutur në politikë dhe vinë nga ajo shtresë që është tallë edhe në mund, 50 vjetë i përshkutur me edhe në 22 vjetë tjera i përshkutur. Leta shporim këtë diktator, si thotë 23, por kjo është komunisti funit që nga ka metë mërë. Dhe këto pak ditë që kanë metë, ju lutëm, kur të vinë derë, për cilë i derim gjatë, dhe se të po morën nëjë lobë, nëjë pulë. Se s'kanë që amorën tjetër. U prarë të ju falenderit edhe i hajtë gjithë, ju përshnes gjithë, nga zemë gjithë. Të ndesë të kjallë. Kiru i zotë, që një shtanu i gjithët. Unë jam 4 i lesh, asë një nuk kam të një plakë qore kam, më kanë bua një vjetë i shënë e gjithë 5 mosë gjironi. Para makina, më kanë marë 14 biletë, kësë tali, të dreshi nukë, nuk pakë, që janë e zotë, i nëse. Qoj për të për desë, unë jam 7-4 vjetë, ju shodha, pëllë nuk, ju mërë një 4 vjetë shohë, e shohë që a bua një ju, pashë 5 në shënë i shtanu, i kam bilë, 3 tërë, asi kur grumë mërë se kam, më kanë shku 2-3.000 lek shpënzime. A kuptoni? Që kur sa të kërë të mëdete? Lena ka sen gjartëni. Më kam kanë një mojt, do t'i një mojt, dhe kur vdes, do t'a mërë gruhë që malon një jartë. Do t'a vdes në bërë. Që ka shumë? Kërë të pëdet? Kërë të pëdet? Kërë të pëdet? Kërë të pëdet?
Fanja, unë pandej që të krizimi rruga Gajufit. Matë mëmën në kanë ndesin, në kanë burgosht. E në burgosht në qatë brisha, që atë jam u shirë dhe pare. Mu si pensionist, më ka rejë si pullin dhe kokra. 50.000 lek, ka që bëjt 50.000 lek unë? Ka të kafë në dërën dhe për kështë pejnë, ma bëgë gjithë zana. Po të kujtë honin, po të pirakin, mu kështë kjo e ka herë. Na këni pasë shukën, gjithë moshë i katër jetë. Për katër jetë që ka një gjithë moshë, në ka hapë. Nga ka pru dritat, nga ka rrugu dhe vërët, ku këtë babet, nga ka pru ujë. Që nuk kemi ujë, kërëtore komunës e ka slovatuarin, a që? Ku është e lëvish pra nga dhe slovatuarin, gjartë mujë e që, kam pa 7.000 lekësut. Përshën kalorët, e ka banë lejë, se ka banë lejë, pa kam pa unë, që pëtallë. Kam një në buksatë, bre në nga ba buksatë, shokë të pëtetë. Jo shë hadin e zotit. Na shtoni rrug, na bëni kabin. E na pa drita. Edhe më ambient kanë pa drita. Ku na lëm pa drita shët. Bashkëpunë. Kët kohë, si i tan të gjë fushat, tan Shqipëria, ato në Europë kanë. Vi topa vi Greqisë. Amale, shikoni fshetar. Mas shikoni gjasa më, kena bëdo sa dush, se do më gati opi. Nuk e mund të nënë mira për mbollë. Pa bukën, Gjede kam, pa pat mësi, shok të pëtet. Shok, nuk i mësi në repon, shok, me bëshi, jo shte, ka madhe shumë, shok, ka gjithë, ka madhe shumë, bëtet. E asin një fmi nuk brend, shqipni, sa të gjinë nuk kanë dhërja s'ka një pe. A kuptan, shok, të pëtete. E në më halë shumë, unë të dhjetë të kome, të janë me ju. Pasha zonën, po që i përnë kolla, jam përnë kolla. Kam pagu të tërë në jetë, një kohën të rejë zërë, kam pagu të rritët. Unë i pagu të rritët, a shtetë në gjukës të pagu, se ha për cola. Tërë, qërë shtetë e kitë. Tërë, amela për popën mërë. Për fukaran mërë. E atë u shpenë mërë, sa mërë shumë i nasë. Dhinë në vjetët pullët, ka jetë pullët, ka jetë kallët. E i bërë me vra vetën, në mërë frikë më mërë nëmëta, hapën me më dherë në dimë e disë të vina vjetën. Kanë hëvërë një pa punë, kanë hëvërë, të më hërë. I rështetë gjithët, e punë të marët, e zhjotë gjithë një bostë, të më hërë frikë të më hërë.